Gjithmon, them ti kështë gnaj që prindit e mija, kupton, babin gjithë rahmet se... Nuk e ta... Nga që mdodhe dhe fatkesia dhe i anguli shumë, më kupton. Ndo është apre ti kam shpëtu, se është... E qenë besimtar, alhamdulillah, falënderojmë Allah. Edhe kjo është kënaqësia më e madhe që na ka dhënë, tash ti kisha kënaqë herë me të gjithë gjonat e kupton. Prindrit. Po, ta çoja. Që mos u mungonte asgjë. Ta çoja herë në Arabi, Qabe, unë personalisht. Edhe nonën time. Nëna jeton? Që e du shumë, po. Ta kesh me jetë. Rrimë me vllajën tjetër, po jeton bashkë aty. Po, unë tani e kam bërë shpinë, kam ja 3 vjetë, kam bërë shpinë ti, me se kam përfundua akoma, kam ja shumë me sakrifica, me halën. Ti e ke kryuar jetën të ndë, në ke familjen të ndë? Po, kam 2 fëmijë, kam gocën 12 për 13, kam qënë. Ti kesh me jetë, po, po. Lambri, lam. Si e del në familjen të ndë, Ibrahim? Në përshërsi, në përshërsi. Eshte, tani që më kanë nëra këto halët, me ndimë, ka ndimu shumë, jo që në qajës, babit, fisim, pa. Mra fatkesia dhe... Tani, që në fillim të intervistës, të gjova që... Me punë, kam arrit deri këtu me punë, vetë, unë personalisht. Mm-hmm. Të dëgjova që në fillim që po thosha hall, fatkesi, të ka ndodhur diçka, që lidhet me punën tënde? Isha në punë në Fsauk, 22 maj, 22 është, në datë 17 maj, nga godin njëri në tika të pjatë. Kanë goditur me thike që në punë? Po, në punë, dhe në punës, në dhubuz rrugë e parë në gjestë. Gjashtë... Qëti ishte shkaku? Qëfarë, si ndodhi? Shkaku... Ka qene i muj më për para, ishe në dhubuz, taj... Hajdut, se... Hajdut atë jemi në dhubuz, duke levizin nga dera, ku të... Pa... Manjaka... U shetimat, se... Sonë jatë vesh kotë tjetërë. E kupta, pa... Edhe i tash levizin pak nga dera, se ishin këto fëmijë të shkollës që vinë në gjestë. Për shkollë, ju kujdesen e t'i hapni rrugën, pa? T'i hapim rrugën, t'i levizim pak nga dhubuzi, do foli faturinë normale, se që është profesioni që duhet me foli. Mm-hmm. Pastaj më mrapa ku shjeti, si t'i që shjeti, e kupton. Edhe mas një muaj 20 ditësh, ka ardhëm nga gjurmetik të pjacën. Jem njës 6-18 minuta nga sa uvo. Edhe pa 25 kam qenë këtë pjacën, 7-55. Ka godit me thikë, kam qenë tërnet e dera dhe buzit mërinë. Pra po të ruan të e qëtë? Po, mga rujt, ka godit me thikë. Kur jam këthy, unë e njofta, pës kësha mundësi, kështë e bu maskë, se ishte në kone... 2022, 17 maj 2022 ka qenë. Po, kanë qenë endë maskat? Endë maskat, nga gjyët me thikë, se kam një gjuë thikën, më tha një grua të një pasagjere, ta gjyëti me thikë, ta i qoni. Jam këthy, e kam pas, doli shumë dhe, kam të shoferin, një qonë spital. E kam shku në spital, s'kam ditë gjë më pas taj e të vërta. Kam marrë vlajnë që rinde me prindin, e kam marrë shumë shumë ka ndodhë edhe... Të operuan që si? Po, 8 orë e gjysë operacion. Edhe kam një 3 ditë në reanimacion. Edhe... Po ku dëmtove si pas mjetë? Zora trash. Të tu ka gjytë, më ka kam zorën e trash. Edhe kanë qep zorën e trash, më kanë hapë për të nxjerë urinën e trash, të jenë kraun e majtë. 6 muaj, mas 6 muaj është kam bo ndërhyrjen e... Ndërhyrjen tjetër? Ndërhyrjen e dytë që kam fut zorën, më rejnë është qërës, elhamdulillah, falenderojmë Allahun që funksionojmë i fel nuk ngella me qese. Po, e kuptoj. Tani është ndetë të është përmirësuar, apo ke enda nevoj për të rëpim? Unë kam pra probleme për sve se ke kërtiza e lartë e nuk nga më vorë rjetë atë këtu. Edhe kam probleme, mje probleme, mëse me dhe cikun. Duhet bo operacion se zbëndë, se duhet ndërhyrja tjetër, të se marim për sipër, se është ndërhyrja tretë, s'kanë mjetë. E që këshu duhet me bo në Turqi. Duhet të bëshe ashtë, po.